إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار تندروار بسمتار دا بسمتار مير سكن يار نكت وند بغات مير سكن يار نكت وند بغات بغاتوار شوفت اتسيا يوائي i beguar qoftë mundi juaj dhe gati ju falë Zotin në dynja dhe në ahiret. Se cili për jush është e qartë që ka pas një punë apo një tregti që e ka lënë vetëm me qëllimin që t'i përgjigjet thirrjes së vërtetës së Allahut xhalla xhelalu. E neve sot tu jemi në një shtëpi pra për shtëpive të Zotit, jemi mysafir në shtëpi të Zotit e i Zotit i shtëpisë, dijeni se është ai i cili më së miri ditë vlerësoi. Dhe është ai i cili më së miri din të nderoj mysafirët e tij. Shumë qarta si e shpalli në përmjet profetit ti, kur thotë el gjuma ato i lel gjuma, nga gjumaja në gjuma. Pra falja e gjumas deri në gjuma në tjetër që falen, mi distyre falin të gjitha mëkatet edhe të meta. Gjithashtu thotë me qëtë nga kaumun fi bejtin min bujutin la, sa herë që një popull ose sa herë që disa njerës, mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Allahut me qëllimin që të përmendin Zotin, që të flasin për Zotin, të flasin për fenë e Zotit dhe të përfitojnë dhe të marrin porositë e Zotit. Ato i grumbull, ato i rrethojnë ejnë nga Allahu Xhaleshanu zbret mbi ta mëshira dhe qetësia dhe padyshim ata do t'i përmendin Zotit tek ata që ka pranë tij. Sot me lejen e Allahu Xhaleshanu neve qëndrojmë këto momente me njeriu më të madh me Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Qëndrojmë me porositë më dha pra edhe përçojmë argumentet edhe mesazhet hyjnore. E padyshim këto janë momentet më të mira që përjeton njeriu në jetën e tij dhe këto janë momentet të cilat do ta kënaqin atë edhe në ditën që do dalim përpara Allahut xhaleshanu. Në ditë madhe Allahu i lartësuar thotë Muhammed ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك
Por është shkatrim edhe për të gjithë njerëzin. Do kuptosh rëndësinë e si
Başı Muhammed Mustafa'ya paça Zotë tim çokmete Kün yeri madhe, kün yeri gigan Që Zotë i soli shëmbull për mbar njërzimin Nuk ka shkuar as njëherë dhe tjetë strehuar Ose të ketë përkuar në tim të pavërtetësia dhe të gënjeshtra Edhe në momentet më të vështira Kur luhej edhe eksistenca ti ose mos eksistenca Kur luhej edhe dashim çështjet e mëdhaja për vazhdimsinë e fesë Në momente pra që ishin shumë kritike, për sërje i karujt vërdetën dhe kur nuk njive që t'ketë tratu ose t'ketë shpit qofte dhe për armikun e ti më të madhë ose më të urryer. Lezër të nderuar Herakliu, mbreti pra i madhë dhe perandori i madhë për i pyet ata cilet vinë që t'shpilin për Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. I thotë më thoni thotë edhe më tregoni ky njeri që pretendon se është profet dhe që vjen nga Zoti me një profetësi të madhe. A gënjen ndonjëherë për të arritur qëllimet e tij? A mashtron ndonjëherë dhe ta bëj rrenën edhe mashtrimin si mjet për të arritur apo për të arritur qëllimet e tij, pra qoftë edhe në momentet e vështira, qoftë edhe me armikun? I thoni jo. Thotë kështu duhet të jenë profetët e Allahut edhe këto janë nga shenjat e njerëzve të mirë edhe nga shenjat e njerëzve të drejtë. Sot neve flasim për sinqeritetin dhe për vërtetësinë, sepse me të vërtetë shoqëria sot, qoftë ato që janë mosbesimtar, qoftë ato që janë besimtar më së tepërmi, kanë nevojë pra për vërtetësinë dhe për sinqeritetin në marrëdhëniet me njëri tjetrin. Sot ka krizë, vëllezër dhe motra të nderuara, dhe të gjithë ankohen se ka krizë, por se kriza më e madhe po ju them se është kriza shpirtërore edhe kriza që ka të bëjë me sinqeritetin edhe me vërtetësinë. Sikur të ketë sinqeritet, walau sadaqullaha lakana khayran lahum. Sikur të ishin sinqert me Allahun, sikur të ishin sinqert me njerëzit, kjo do ishte më e mirë për ta. Janë disa parop, janë disa parime hyjnore që i madhi Zoti bëri. Allahu xhelle xhelalu thot në Kur'anin famlar, mos mendojnë zullum qarët se do të triumfojnë ose do të ndihmojë Allahu xhelle xhelalu. Allahu xhelle xhelalu nuk i don kur ata të cilët gënjejnë, kanë dalë nga dashuria e Allahut, pra kur mos u bëjnë pjesë atyre të cilët gënjejnë qoftë me gjëra të vogla. Kur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ky profet i madh që ne e duam dhe me dashuri që kemi për të, pretendojmë të fitojmë faljen e Allahut dhe të fitojmë begatinë për profeti madh neve na porosit qoftë edhe me shaka mos gënjej, sepse shaka gënjen një herë dhe pastaj ajo bëhet traditë edhe hyn tek gjërat që nuk janë me shaka, pra që janë serioze. Sot ne si prindër kemi një amanet të madh. Fëmijët tanë jo vetëm t'i edukojmë me besim padyshim, por se t'i edukojmë edhe me sinqeritet. Në qoftë se prindi do të gënjejë fëmijën, ku do ta marrë fëmia sinqeritetin edhe vërtetësinë? Në qoftë se prindi nuk është i qindër dhe nuk është i sinqert marrëdhënia me bashkëshorten e tij, me prindin pra tjetër, ose nuk është i sinqert në marrëdhënien me babain edhe me nënën e tij, me mamën e nënën e tij, si mund të jetë fëmia pra i tillë që të marrë prej tij të mirën, ku do ta gjejë të mirën nëse nuk e gjen tek prindi i tij? Kush do të bëhet shembull? Kush do të bëhet shembull për fëmijët dhe për brezat që po rriten? Neve kemi amanet shumë më. Siç tregon Abdullah ibn Amr, Zoti qoftë i kënaqur me të, thotë: erdhi një ditë profeti alayhi salatu wassalam në shtëpinë time dhe unë isha i vogël, thotë. Ndërkohë që më thërret nëna ime dhe më thotë: Abdullah, ja se do të jep, do të japi nëna jote diçka. E profeti alayhi salatu wassalam i thotë: çfarë kishe bërë në mend që të japësh fëmijës tënde? A mos vallje duke e gënjy, apo mos vallje duke i thënë të vërtetën? Thotë: i dërguari Allahu për në mend që të jap pak gurmë arabie të tëmër. I thotë profeti alayhi salatu wassalam: për Zotin, thotë, sigur, thotë, ti, thotë, mos ti jepi atë që kishe bërë në mend, do të shkrute për ty gënjeshtër tek Allahu xhelle xhelaluhu. Pra edhe tek këto forma, edhe tek këto momente, të cilat mbase nuk janë shumë të rëndësishme në sytë të dikujt, neve kemi amanet shumë të madh përpara Allahut xhelle xhelaluhu me familjet tona, por edhe me njerëzit me cilët kemi të bëjmë, pra që t'ju mësojmë atyre vërtetësinë edhe sinqeritetin. Sot neve kemi nevojë për sinqeritet me shokët tanë, kemi nevojë për sinqeritet me vëllezërit tanë, kemi nevojë për sinqeritet në familjet tona, siç e thashë.
sepse nga fillimi deri në fund jeni mëkat. Dhe atë rrogë që e merr me pameri, dhe atë rrogë që e merr ti duke mos e merituar, pra dije se je duke marr diçka që nuk takon ty dhe nuk është halali jot. Sot vëllezër të nderuar, kur ne na duhet të hapim sytë edhe të shohim, edhe të dëgjojmë pra njerëzit më të sinqertë, ne duhet të gjejmë njerëzit më të sinqertë edhe njerëzit më drejtë në mesin tonë, midis muslimanëve. Nëse do të ketë një musliman ose një muslimane që nuk do të jenë shembull i mirë në drejtësi dhe në sinqeritet edhe në korrektesë me ortakun ose me pronarin ose me punëdhënësin, dijeni vëllezër të besuar dhe dijeni vëllezër mes musliman se ai po lën një shembull shumë keq dhe mëkatin nuk e ka vetëm tek vetvetja, po e ka edhe tek ata që përcjell pra shembullin e keq për Islamin. Shembulli i tij i keq përhapet edhe më tepër, edhe mëkati i tij rritet edhe rritet akoma. Sot vëllezër nderuar, ne kemi nevojë për sinqeritet, për dikë që nëse ne kemi vlla dhe është musliman, hyn rrethin e Islamit, jo vetëm musliman, edhe me tjerë, po përmend muslimanat sepse ato janë në mënyrë më parsore akoma. E kur bi sinqeriteti midis muslimanëve, imagjinoni se ç'mund bëhet me tjerë. Ka edhe të tillë që me tjerë majnë korrektese dhe muslimanët nuk majnë korrektese, dhe ky është besimi më i dobër dhe nga shenjat më të këqija që mund të ketë një musliman. Vëllezër të nderuar, nuk mundesh ti të justifikosh smirën tënde, edhe nuk mundesh ti të justifikosh xhelozinë tënde që ke për dikë, duke shpifë dhe duke shpifë dhe duke shpifë, edhe këto justifikon me fenë Allahut xhelal xhelaluhu për gjëra që nuk i ke sigurta, për gjëra të cilat nuk janë të vërteta, për gjëra të cilat profeti alayhi salatu wasalam dhe feja jonë e madhe neve na thotë që largoni nga paragjykimet edhe nga dyshimet. E vëllezër të nderuar, pastaj nga ngelet neve feja vetëm devotshmëria, vetëm ke namazin. Namazin e ke për veten tënde edhe midis teje edhe midis Allahut, ndërsa korrektesa me njerëzit mos kujto se është e lehtë, po ta them prap, mos kujto se është e lehtë, se në ditën e madhe para Allahut xhelle xhelaluhu do të qëndrosh ti edhe ai që ke shpif kundra ti, edhe vallahi mos me ta bo Allah kur nuk e për të lishu derisa të të mori hakun, derisa të të mori hakun. Neve sot po flasim për një shpifje të vogël ose për një gënjeshtër në hakun e një muslimani që njerëzit e thonë me të pak keq, edhe kjo është nga mos devotshmëria e zemrës, e pastaj mos me llogarit kur i hyn hak, ke pasuria, ke nderi, e kur i hyn hak pastaj ke drejtat e tij që është ke drejtën pronën, e pastaj i shkel edhe i gjakun e tjera me radhë. Domethënë këto janë shumë të rënda tek i madhi Zot, tek Allahu xhelle xhelaluhu. Le të jetë kjo hyn me sensibilizim për gjithë secilin prej nesh, që nëse jemi korrekt arrisim korrektesën, që nëse jemi me të vërtetën tashtojmë edhe më shumë vërtetësinë, që nëse jemi për atyre që kemi gabim, atyre i parojmë këto gabime që kemi kundrejt njerëzve, që nëse jemi për atyre që deri dje kemi gënjur, ta lejmë gënjeshtrën dhe ta divorcojmë një herë për gjithmonë dhe mos bëhemi pjesë e saj. Nuk mund të jetë muslimani gënjeshtar dhe shpifës edhe lënacak edhe dëshmues me të rrejtën edhe me të pavërtetën. Muslimani kurrë nuk bëhet pjesë e kësaj, porse është e kundërta e kësaj, është ai i cili lufton këto dhe mëson njerëzit për ndryshe nga kjo. Të jenë sinqert në marrëdhënie, të jenë sinqert në martesë, të jenë sinqert në shitblerje, të jenë sinqert pra në të gjitha ato gjëra që kanë pra marrëdhënie që kanë me njëri tjetrin. Begatia Allahu xhaleshanu do t'i mundëlojë të gjithë njerëzit. E ky bereqet që është duke fundita ditës edhe njerëzit zhytet edhe më shumë, zhytet edhe më shumë, nuk vjen vetëm se për fajin tonë edhe për mos sinqeritetin tonë. Zoti na fal edhe Zoti na ruaj nga e keqja. Disa i cytë shejtanin edhe i thotë se profeti alayhi salatu wasalam ka përdorë fjalë me dy kuptime. Vllai i nderuar, po të them se kjo ka qenë momente shumë kritike dhe ai kurrë nuk ka gënjur, ka përdorë një fjalë pra mos me dhon material armikut që mos më zbulu për vetë, se do zbulohet ai, do zbuloshin gjithë muslimanët, e dëmi do ishte i pallogaritshëm. Dhe mos më rrej, u pyet për diçka dhe u përgjigj për diçka tjetër, dhe jo se gënjeu pra dhe ktheu përgjigj gënjeshtër pra atë që u pyet. Kurse si ai ishte profeti Allahu dhe ky është shembulli më i lartë. E ti duke rrejt edhe duke
përveç atyre cilët janë devotshëm dhe janë besimtar të mirë, ato shpëtojnë nga sprova e gënjeshtrës edhe nga sprova e hiles edhe nga sprova e mashtrimit. E lusë Allahun xhaleshanuhu që neve të ndihmojë të shtojmë devotshmërinë tonë dhe besimin tonë. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa la aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Musa alayhi salam paqja e Zotit qof me të thotë: Ya Rabbi, o Zoti im, o i madhi Zot, të lutem thot më trego se cili prej robëve tuaj është më vepërmir. Allahu xhalla xjalali përgjigjet dhe i thotë: Musa, thot, është ai gjuha e të cilit nuk gënjen, zemra e të cilit nuk prishet dhe ai që nuk bën imoralitet. Është ai gjuha e të cilit nuk gënjen, zemra e të cilit nuk prishet dhe ai i cili nuk bën imoralitet. Ndërsa tek Imam Buhariu dhe Muslimi, Abdullah ibn Mesud i thot, vërtetësia udhëzon për vepra të mira. Udhëzon për sinqeritet dhe për vepra të mira. E sinqeriteti dhe vepra e mirë janë ato të cilat udhëzojnë për xhenet. E do të vazhdoj robi që të jetë i sinqer edhe të thotë vërtetën derisa tek Allahu xhelle xhelalu të shkruhet i vërtet edhe i sinqer. Dëvuloset si i sinqer. E nëse robi thotë do të gënjej, gënjesh ta shpijet për veprat urryme dhe të këqija. E veprat urryme dhe të këqija shpijet për xhenem, për dënimin e Allahut. E do të duke shpit, duke rrek, duke mashtru, duke bëhile. Ka njerëz cilët duan me tërheq, njerëz duke shpit për tjerë, duan me tërheq, pra, duan me tërheq vëmendjen e dikujt, pra, duke shpit. Vllai im, tërheqi njerëzit, nuk ka problem, po mos rrej dhe mos shpit, se nuk është kjo rruga e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. E do të vazhdoj robit gënjej, edhe të gënjej, gënjej derisa tek Allahu xhalla xjalaluhu do të vuloset. Shkruhet si njerët, si njeri gënjeshtara, njeri i prish. E do t'i heqë Allahu xhaleshanuhu dritën fytyrë. E do t'i heqë Allahu xhaleshanuhu dritën nga zemra. E do t'i heqë Allahu xhalle xjalaluhu dritën nga mendja. E nëse bëjnë vetëm sprova, bëjnë edhe vetëm prishje, bëjnë kur nuk mund bëjnë vepër të mirë. Edhe i gjë që ti e tamam ti ketë hije muslimanëve dhe ti ketë hije islamit. E lusë Allahu xhalle xjalaluhu, o Zot i madh, ty të lutemi na që të sinqertëve do t'ju bëj dobi sinqeriteti i tyre. Kjo është dita që të sinqertët do t'i ngrej sinqeriteti i tyre. Ti ke ecë me drejtën, ke thonë të vërtetën, masë të dikush të ka morë për dobësi, masë të dikush vllain s'ta ka vlerësu, masë të dikush ka thonë që i ka t'i koha kësaj punë do t'u bëj mashtru si shkatë. Me gjitha të unë po të them të Allahu xhelle xjalaluhu vlerat i ke shumë të mëdhaja, dhe po të them që po të flas nga ajetet e Kuranit të na dihet, do të jesh shumë i lumtur kur shohësh që ti me drejtsinë tënde edhe pse mund të kesh heqin këtë dynjë, Allahu do të ngrej shumë ndërsa ata cilët kanë menduar se po i hecë keqja dhe zullumin, vllai i nderuar do të shohësh shumë poshtë Zotin e ruaj. O Zot,